Ndonjë edhe tha se unë nuk duhet vija për vizit të kju. Por, mbase, kur ta shohin këtë shfaqje gëzimi familjar, ata do kuptojnë që unë nuk kam ardhur të takohem me shërbëtorët e tyre të dikurshëm, po kam ardhur të çmallem me të zotët e barabartë të kësaj shtëpie dhe në pamundësi që ta takoj. Dëshiroj që dhe në emrin tuaj ti lë një pusull miku tim. Të zgjedhur nga populli i këtij vendi për të udhëgjur Greqinë, kryeministrit Mitsotakis. I dashur Kiriakos, në vitin 1886, poeti ynë kombëtar Naim Frashëri shkruajti në greqisht vjershën e tij, Dëshira e vërtetë e shqiptarëve. Duam me të gjithë shinjët, slav dhe grek, të jetojmë në harmoni, në vlazrim, me rend dhe paqe të jetojmë. Letë mos bëhemi armiq e të mos zihemi. Mjaftojnë vuajt dhe shumta dhe tiranit që kemi kaluar, është koha e mirëqenies, është koha e lirisë, shumë të fala nga unë dhe shqiptarët e Greqisë.